Biznesi i mesëm dhe i vogël është biznesi me numrin më të madh të punësuarve në vend, si dhe një nga burimet kryesore të të ardhurave. Por prej më së 20 vitesh, ky biznes lundron në informalitet. Ky fenomen sjell pasoja mjaft negative në zhvillimin e vendit. Tregu është lehtësisht i manipulueshëm në procesin e pastrimit të parave dhe ekonomisë kriminale. Krijohet shmangje e konsiderueshme nga tatimet dhe taksat, duke e cënuar rënd të ardhurat publike buxhetore, si dhe fshihet shfrytëzimi i punonjësve dhe mosbatimi i kodit të punës. Bizneset informale janë kontingjentet më të prirura drejt korrupsionit dhe klientelizmit politik. Profesor Dr. Ardian Civici e vlerëson mjaft pozitivisht luftën pa kompromis kundër informalitetit, në kushtet kur ekonomia në zonën gri përbën 40-50% të bizneseve në vend. Por sipas tij, koncepti një aksioni është i gabuar, pasi për këtë do të duhej një strategji e qartë në mënyrë që ky fenomen mos të përsëritet më. Që nuk duhet përdorur termi aksion, sepse në fakt tash po kuptohet që nuk është thjesht aksion, është një strategji shumë planshe dhe shumë përmasore, e cila do kërkojë kohën e vet, dhe kjo në sensin që këtë lloj strategjisë dhe këtë lloj politikash formalizimi nuk janë politika që i arrin rezultatet shpejt. Do kërkoj një kohë, po më rëndësishme është që të konsolidohen masat anti-informalitet në mënyrë që nesër kur ky proces të duket se është normal, mos kemi prapë rikthime ose mundësi rikthimi të bizneseve ose aktorëve ekonomik dhe financiar prapë në informalitet. Pra ajo që ka tregon eksperienca botërore është që duhet garantohemi me gjithë masat që po merren në kuadrin e kësaj strategjie që nuk do ketë më kthim mbrapa. Pra në momentin që ne vendosim dhe e çojmë shkallën informalitetit nga 40-50% siç thuhet që është sot në 20 apo 25% që mund të jetë mas disa muajve ose mas disa vitesh, kjo të jetë një shkallë që nuk shtohet më, po sa vjen dhe zvoglohet. Civici sqaron se biznesi i vogël sot është shteti terrorizuar nga aksioni kundër informalitetit, pasi e ka gjetur të papërgatitur dhe të paaft për të reaguar ndaj këtij procesi, që në fakt kërkon kohën e vet. Më problematik dhe më i traumatizuar do thoja duke si është biznes i vogël dhe shumë i vogël, i cili jo se është kundra të qenit formal, por i ka ardhur si një lloj goditje e papritur, është i paaftë që të reagojë më njëherë dhe shpeshherë ose reagon me një lloj frike, ose reagon me një mbyllje të përkohshme të aktivitetit, ose mendon si diçka pesimiste për sa i përket ardhmes së tij. Nga eksperienca e shumë vendeve të botës, marrëdhëniet me këtë lloj biznesi, pra biznesi i vogël dhe shumë i vogël, për ta vendosur në formalitet, kërkojnë kohë, kërkojnë një lloj bashkëveprimi dhe bashkëpunimi të qeverisë për t'i bindur, për t'i formalizuar me dokumentacion, ndoshta pse jo edhe për t'i edukuar në sensin e të qenit formal, pa i dhënë një goditje të menjëhershme. Në kushtet e Shqipërisë, kur ne biznesi shumë i vogël dhe biznesi i vogël luan dhe një rol të harmonizimi ose ekuilibri social, një lloj punësimi të vogël, ndoshta kalimi i nga sot për nesër, nga informaliteti në formalitet, mund të kërkoj që një pjesë e tyre të drejtohen ndihmës sociale, të humbin ato vende pune modeste. Informaliteti në fushën e agrobiznesit është shumë herë më i theksuar se në sektorët e tjerë të ekonomisë shqiptare. Mbi 70% e veprimtarive në zonat rurale është informale. Me sa duket, bujësia vazhdon të ngelet sektori më informal në Shqipëri. Nuk është një informalitet që buron nga dëshira apo nga filozofia e punës operatorëve që punojnë bujësi, por historikisht në këto 25 vjet bujësia ka qenë jashtë vëmendjes së të qenit formale, që nga sasia e shitjeve, mënyra se si shiten, mënyra se si dilet në treg dhe mënyra se si bëhen shumë transakcione bujësore, përfshirë këtu dhe qenin jashtë çdo lloj vëmendje e tregut tokës apo elementeve kësaj natyre. Besoj që duke pasur parasysh që rreth 17-18% e prodhimit brendshëm bruto në Shqipëri është kontribut i sektorit bujqësisë dhe ndoshta pak më shumë po të fusim dhe agroindustrinë, formalizimi i këtij sektori natyrisht që do kishte efekte shumë pozitive, jo vetëm në të ardhurat në buxhet, por përgjithsisht në disiplinimin e ekonomisë dhe transaksioneve kryesore që bëhen nga në ky sektor me sektorë të tjerë. Për kryetarin e Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar Agim Rapaj, kjo ndodh edhe si pasojë e mungesës së legjislacionit. Ai thekson se masat kundër informalitetit duhet të jenë gjithë përfshirëse. Bujqësia është përfshirë në është një ndër sektorët më informal.
Dhe kjo nuk është faji i asi fermave, asi asaj, por është faji i një politike ndjekur prej shumë vitesh, prej 20 vitesh, e cila bujësia me thojse me mirë kuptim, ka ngelur jashtë formalizimit të saj. Sot ne kemi në bujësi, në qofse flitet për 30-20% në dekët e tirat ekonomisë, në bujësi flitet për 60-70% e diçka më tepër, që është informale. Tashi, informaliteti në bujësi ka të bëjë me mungesën e legislacionit. Ne shpresojmë që me ligjin për zejet, që është duke u përfunduar dhe është në proces të miratimin të shqitë ministrave dhe në parlament, ndoshta formalizimi do të marrë një zgjidhje për shumë nga proceset shërbimet që kryen në fushën e bujësitë të agropërpunimit. Por në të njëjtën kohë, ne me formalizim nuk mund të konceptojmë pa 2-3 reforma tjera, që është reforma e gjurmëshmërisë, e cila ka të bëjë me origjinën e prodhuesit të produktit deri tek tregtari. Pra ne pa këtë reformë nuk mundemi, po njëkohësisht reforma e dytë e rëndësishme është regjistrimi i fermave ose karta elektronike e fermerit. Pa këto dy reforma, formalizimi përsëri do mbetet në një situatë mjaft vështirë ose do të mbetet siç ka qenë dhe nuk është se do të kemi ndonjë zhvillim të madh në këtë fushë. Lufta kundër informalitetit është një domosdoshmëri për agrobiznesin, por aksioni ndërmarrë deri më tani duket se nuk është efikas. Mungesa e formalizimit është një keqje e madhe, për arsye sepse pa formalizim ne nuk disbursojmë dot fonde, pa formalizim ne nuk disbursojmë dot as grantet që jepen, pa disbursim ne nuk marrim dot as investime dhe pa formalizim ne nuk mund të zhvillohemi dhe të konkurrojmë. Pra kjo është domosdoshmëri. Format, metodat, mënyrat janë të shumta dhe ne jemi në diskutim si sektor privat për të gjetur ato më të mirat. Unë nuk besoj se do të jetë me të njëjtën formulë qeveria mund të zgjidhë edhe këtë. Problemi i madh mbetet njëkohësisht edhe konkurenca e pandershme të disa biznese, agrobizneseve dhe sidomos në agropërpunim. Edhe kjo është një fushë e cila duhet patjetër që të zhvillohet, të rregullohet dhe unë shpresoj që edhe për këtë fushë ne kemi folur, kemi shtruar detyra konkrete për njerëzit tanë dhe ne mendojmë që formalizimi duhet ta bëjmë ne për arsye se ne jemi më të interesuar për ta bërë formalizimin në mënyrë që të shërbejmë bizneseve të ndashme. Sipas tij është e nevojshme ngritja një organizmi inteligjent të specializuar që të analizojë veprimtaritë e subjekteve që punojnë për mbijetesë dhe ato në falimentim, si dhe të propozojë rast pas rasti zgjidhje konkrete për daljen sa më parë nga situatat e vështira që do të krijohen edhe nga reformat kundër informalitetit.